Si ndodhin gjarja? Po nos, realisht nuk e dim, sak si ndodhi, po në gjumë një zhurme, dolim jashtë, basi dolim jashtë, dera është e mbyllur. Mbyllur mu, e pam të vati me hejme në maskishim, ndëmërum policinë, është policia e gjithë të vdekur. Sa ka qenë ora? Ora ka qenë rreth orës 10 pa pak, kemi lëmërën dhe dhe gjithë karë policia. Ka qen... Ju e kini këmshi këtu, jini afrë? Po, këmshi, jemi këmshi. Ka qenë përdorus alkoholi? Përdorus alkoholi, mas. Po, bashkëshortja dhe vajzat? Bashkëshortja ka qenë me probleme mendore. Po, vajzat? Me probleme, goca ka skalu pak, ka pak ditë se ka skalu në depresion. Po, qa është si e këto? Po, gjenja e vështirë ekonomike? Gjenja ekonomike e vështirë, mlidhen gjithë ato mo. Po, morëm një informacion se s'ka pas energji elektrike prej kohës. Energjinë elektrike, para pak ditësh, ja po të mlidhë, e shkatruun, duke qenë se me të meta e me ashtu, e shkatruun në njëmi gjithë, se të të hinë të shofi në mërana ato gjenjën e të me qide. S'ka qënë një mund nga shteti fare këtë? Nga shteti, qërë ka di një mund nga shteti? Shteti, njëmë ekonomike, 6.000 lekë ka smurë, njëmë ekonomike, ato s'kanë qenë kuru, për shumë me hilache, me gjenë që të mërshin një lëj përkrahe, një lëj gjenë. Pasi hynin që... brenda policia, qa ka konstatu ke Ilberi? Ilberi godit, ma, ishte godit me sendat forta, më kokë. Me supat? Jo, me drunë ose me tullë, të do të vinë ekspertët, do të japin ato, se kanë qenë mramë, kanë qenë përkurorje këtu. E sa me ndoni që ka qëndruar i vdekur? Po i vdekur, njënë se kanë ashtu në gjisore, mund të këtë, shno, i vdekur, se kanë ashtu shpetë të. Nga njëftimi që këni boju, policia sa ko ka vënë? Në gjisore, asë në gjisore të plotja, ka shumë shpetë policia.